Ka deviju se shumë janë dhonë mas fesë. Si t'jepes mas fesë, do me thonë, hupin traditat. Musliman janë me dhonë? Po. Po musliman të amonat tradicionale shkon muslimanizmi me mojte, jo këto tashtit. Shkon xhami, qa ki me njofti, qa ki me po ishe me mjekra, me pantolla shkurt, absolut ta qamodhin e shqiptare që është. Ti, shqiptar, musliman, po musliman shqiptari. Jo, ti musliman me traditat të Afganistanit, Pakistanit, të Arabisë, tani. Ti për shembull se shef një simbol shqiptar. E çka do tjetër ti për shembull? A pse çka i kushton atina me ngjit një flamur aty? Vajz, një orë dy para se më nis më fol, me gjumon aty. Pse se jep një tre për shembull, një 10-15 minuta mi gjet me thon bu. Rini hoja, na jem shqiptar. Nga po na vini? Unë jam këtu i Lipjanit. Ë, a je familjar? Po. Sa fëmijë keni fal? Kam dy djem e një vajzë. Mirë gjatë. Faleminderit. Sot si i sheh familjet, a ka familje tradicionale në Kosovë? A kanë hup familje tradicionale? Ka, po shumica kanë hup, po ka familje tradicionale, si s'ka. S'mund të hupet ajo për shembull aq lehtë. Po me sens edhe shumë kanë devijue. Këtë pjesë bash është për të bisedu. Pse, si po e sheh, si ka deviju kjo pjesa e familjeve shqiptare? Se, si ka qenë? Ka deviju se shumë janë dhonë mas fesë. Dhe si t'jepes mas fesë, do me thonë hupin traditat. Pse vonon që feja traditat nuk i lejon? Se si lejon. Çka për shembull? Për shembull të tep kulturë tjetër. Të në shamien, veç kanë fillu dhe gjuhën ta tjetërsojnë. Po na jemi një vend musliman, po, 95% kemi dhënë. Po, musliman jemi dhënë. Po, po musliman të amonat tradicionale shkon muslimanizmi me mojte, jo këto tashtit. Po Islami politik, islam politik është kjo. S'ki bo, ti për shef, janë sytë me po. Shkon xhami, qa ki me njofti, qa ki me po ishe me mjekra, me pantolla shkurt, absolut ta qamodhin e shqiptare që është. Ti, shqiptar, musliman, po musliman shqiptari. Jo, ti musliman me traditat të Afganistanit, Pakistanit, të Arabisë, tani na. Unë që se këto nuk janë traditat e muslimanit? Jo, muslimanit të Arabisë, po, po e s'është kultura jona. Kultura jonë është plisi, është veshja kombëtare, jo fustani, me të vesh burri me fustan. Çka i thu ti asaj punë, ta lëshon mjekrën ta vën dhe këtu këtu. Ai dreq është, shitan, se nuk ka njeri për mua. Mjekrën e ban njeri pak, që sikur ti fshenë, që i ki pe pak simpatik, i ki, e vjerë të dhaj që unë që, mjekra mot pak, faktikisht, aty nuk do njeri për qefi. Po jo, për më lëshu është unë po njëra ka rreth tash zgjat që kaq mjekrën një bë se kur me kon s'po di si më shpreh. Ti si musliman a praktikon fen? A po, po. Jo nuk jam praktikues ku më ditë. So, po. Agjëron, po. Fale. Po të thonë drejtën dek tjerë para 2 vite diku një 26 Ramazan e kom agjërue. 26. Po. E prej që një 2 vite jo. Se Tu i po që tash që ta hoxhëllort. Je po më tërhek, pak pak? Po, jam tërhek. Pse, po më tërhek? Se jam tërhek se për arsye se ti për shef më Ti do djallë do me të zhdukaj, do me të asimilue. Ku të zatë është selam aleikum. Po pse pi thu selam aleikum? Përshëndetje. Si, ja e mirë, mirë se erdhe. Kjo është ajo për shembull, dhe jo ti shkon në xhami, shkon atje, shkon ka të shkojsh, e kanë helmu rinijen për? Është helmu rinia. Shef ti edhe veti, shef rinijen. So, e shef në rrugë. Në shkollë, ti më lidhin bankat, shkojnë falën. Shkolla të më ditë që është shkollë. E gjitha aty për shembull, dhe jo më i tepruar, se është edhe unë jam për shembull në praktikë, se pa u lidh njëri dikun s'bën. Çdo vend, çdo shtet, domethënë e mbajnë fenë islame. Po më jo, fenë jo, e vet, secili. Nuk jam kundra fesë unë. Në asnjë fe nuk e kundërshtoj. Secili të praktikon ato të vetën. Por jo çto të na si orë për shembull, se janë orë turli, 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 turli tarikati. Afganistan. Ku kanë shku, kanë punue mas luftës, tënd, në Afganistan, të Afganistanit kulturën. Pakistan, të Pakistanit. Në Irak, të Irakit. Të ku kanë shku në tjera të Arabisë, e kanë bo këtu. A di qysh u bo këtu? Sikur që thënë një fjalë tash në fjalën popullore, jarme. A mendon që kanë marrë këtë kulturë prej vendeve të tjera? Po patjetër, po s'është e jonja, aspak. Jo, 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 ne shqiptarët, për shembull, duhet me ditë atë që është ti. Shkon për shkon shkon ku dush në xhami ti për shembull se shef një simbol shqiptar. E çka do të jetë ti për shembull? A pse çka i kushton atina me ngjit një flamur qaty? Me lon flamurin me tregu që secilit apo ma naj vajzë një orë e dy para se me ja nis me fol, me xhumon aty. Pse se jep një tre për shembull, një 10-15 minuta me gjetë me thonë bu. Rini hoja, na jem shqiptar. Na duhet me praktiku fenë tonë. Po ju me dalë për shembull me lëshu udhën e Zotit. Sa e lëshu? Për ty, feja apo kombi? Ja kombi. Fenë as pak se bëj para kombit, absolut. Te kone feja, edhe si është feja. E di që kam një... Si s'po di shumë shpejt tash. Duhet me praktikue. Absolut kombina? Jo, por me kombi se bëj... As që mendoj anina. Në parë, të më thënë, është... Kombi, për mua, kombi. Kombi, gjuha, kultura shqipe edhe tjera s'ka. Fenë e praktikoj Pra me thonë që jam musliman, edhe me tregu se jo, ma shumë jo. Po do ta dëshmojmë që jemi musliman, me diçka na. Po jam po, po normal duhesh ta dëshmoj shumë, jo, ta dëshmojmë këtë mënyrën tash si janë këta për shembull. Tash kjo është, kjo është, është, është jashtë normales. S'po reagon edhe shteti se me kon shteti shtet. Si ja lejon atina. Jo, jo, ti shoh në Facebook, në për komentet e tyne i dëgjoj, i lexoj. Po është e tepërt. Është e tepërt. Edhe hoxhë, për shembull, Shefqet Krasniqi thotë veti doktor. Doktor ka doktoru më duket por po, teologjia çka në aty është i thoj. Edhe ai me dalë për shembull në boksi për çomje kësi si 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 ta kanë. Mendon që Shefqeti e ka e ka përça vendin? Po, si jo, si Shefqeti ha? Çka për shembull? Gjitha, çdo aspekt. Ai për shembull tash thet, i thet Radovanit, E bën Ridvan, e bën vëlla, e ato që është për shembull shqiptar katolik që flet shqip, ka edukatë, kulturë shqiptare, thet ai s'është vëllai jonë. Çka më thonë atij tjetër? Skënderbeun para mendoj ti. Në çfarë gjendje, çfarë kohë kemi ardhur? Skënderbeun nuk e njohin nënën Terezë, thonë jo, këta s'janë heroj tonë. Ku ki me shku ti çka, çka, çka ti thush mas kësaj në pastaj, ti më thuj mu çka më thonë mas kësaj, kur ai Skënderbeun s'ta njeh që Skënderbeu ty ta ka formu me shtet, me gjuhë, me kulturë, me gjitha ti ka ruaj. E mu du kthy s'tash më shu çka ta rrej Skënderbeun ta rrej shuplaka. Është tmerr është kjo, kjo është tmerr. Tmerr, po mos i shteti nuk i intervenon. S'ki çka i bë do të më lon. Dhe ku të shkon, ku të shkon dikur, po të tregoj që këta në qoftë se qështu vazhdon, këto dhe mund, mund me ardhë dhe diktertë me e keqe. Çfarë keqe? Çdo gjë, çdo gjë. Po këta janë, mund me bo sikur, sikur në, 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 në tjera shtete që shkojnë për shembull, futet me dinamit hin në xhami e çon hava dhe ditën e mirë, dhe ajo mund me ndodhë. Mund me prit gjitha. Pse, e, janë, janë edhe, edhe sigurimet e huja janë hi këto. A mendon që financohen? Po, patjetër. Unë tash pas e kom dëgju një, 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 një debat plus një, një goshja, si di si e vatem, në shkon zëvendës ministër. Ai e tregoi me gjitha, me dokument, janë fotografue, që janë financue, që janë ndërtu për shembull xhamia e te Albi Madhi që është në Majt aty, xhamia që është në Matiqan atje, e që janë financu nga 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 s, s, Ama, jo të gjithë i përfshina me një, një, një grup, nuk janë gjithë. Dëgjon, s'po i thom që janë gjithë. Po shumë, po shumica, jo, shumica, shumica janë kështu radikal, shumica. Se pa, pa kalu në radikalizëm, s'mundet me përfitu njerëz. Kur të fiton radikalizëm, të natë njerëzit, oh, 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 mendojnë që është mirë, ja, nuk, nuk, nuk e mendojnë që ajo është veç e veç veç rrezik, rrezik për, për, për shtetin tonë. Unë përshëndes të uroj më të mirë aty.